Ilaria dhe Sara. Dy vajza në tokë sot shkuan. Ato që i donin, i masakruan. Ishin të bukura, qeshnin, studionin. Pa kushte jetën e dashuronin. Dy familje sot u shkatërruan. Dy zemra nënash u shkëmbuan. Nisën njerëzit si gjithmonë, pa pikë mëshire të gjykojnë. Mirë t'i bëhet Ilarias, kishin thënë disa. Pse me të huaj në dashni ka ra. Sytë fërkova, doja të isha keqkuptuar. Për fat të keq, nuk kisha gabuar. Një grua shqiptare, ato fjalë kish shkruar. Po qysh kur dashnia, paska shtetësi, fe apo ngjyrë? Si pas kësaj e sheh veten n'pasqyrë? Dhuna, pra, s'paska gjini as formë, E mjerë zemra e nënës që vetëm loton. E tmerrshme është dhuna e burrit ndaj gruas, por më e egër dhe mizore është ajo e gruas ndaj gruas. Fjala bret sa nuk keni besë e nuk mundet të fshihet me fshesë.